Qikus të respektuar, vazhdojmë tutje me kontaktin, të jemi tek intervista, tek pjesa më rëndësishme e emisionit kontakt. Sonë dhe kam për nësin të kemë në studio një orë si në mardhënjeve ndërkomtare, zotin Arton, Arton Musliun Farni, për të cilë me të cilë do të flasim për politikën e jashtme të Republikës e Kosovës gjatë 10 vjetëve të pavarësis, por jo vetëm do të prekim edhe temat e tjera të ndjeshme të cilat kanë të bëjnë me proceset e rëndësishme të Republikës e Kosovës, të cilat edhe pona Po nga balafaqojnë gjithdo dit me to. Për shëndetit zotimi Musliu, është nga ju kemi sonë të në më, kontakt. Mi zhëma, falem dirit të ftesë. Cila do të ishin, do të duhet të ishin prioritetet e politikës se jashtë me të Kosovës gjatë vjetë vjetëve të pavarësis? Uh, Mendoj që në pikë vështimin e përgjithshëm prioritetet e Republikës Kosovës do të ishin tri. E para e, e punës është politika jashtë me e shtetit ton uh, do të nështru një revidimit të përgjithshëm, një rimendimi apo një redizajnimi të përgjithshëm, duke qenë se një praktikë e tillë veprimi të politikës së sonte jashtëme nuk ka qenë profitabile në, ku, në kuptimin e ngushtë të fjalës, respektivisht nuk ka prodhu fuqizim të subjektivitetit tonë ndërkombëtar, duke qenë se ky subjektivitet tashmë është pak a shumë i lënduar. Prioriteti dytë i shtetit tonë do të ishte uh, pozicionimi i Republikës së Kosovës uh, në kontekstin evropian, duke qenë se Britania e Madhe tashmë me një këmbë është vetëm në Bashkimin Evropian, ne duhet të orientohemi ka forcimi dhe fuqizimi i marrëdhënieve tona bilaterale me Republikën me Republikën Federale të Gjermanisë, shtet ky i cili historik historikisht ka qenë pronësh, shtet ky i cili edhe në vitet e fundit ka qenë një ndër aktorët kyç të çlirimit të Kosovës respektivisht të formimit të shtetit të Kosovës. Dhe e, prioritetit të tretë sipas mendimit tim do të ishte intensifikimi i përpjekjeve tona si shtetë, si shëqri, por para se gjithar si shtetë, për antarësimin në për organizatën duke qenë se endë jemi largë antarësimit në për organizatën ndër, kryesurin ndërkomtore, si qenë organizatën e kombe dhe bashkuar, a pasaj NATO, e mos lasim edhe për bashkimin bashkimin e Europian. Një kësështë, me që po aqë rëndësishme sa politika ju në multilaterale, është rëndësishme dhe politika ju bilaterale, duke qenë se ne do të kushtojmë më shumë kujdes dhe vëmendje raporteve tona bilaterale me shtetet veçëveç. Në këtë drejtim, do të gjithsesi se ne do të ruajmë dhe fuqizojmë raportet tona të partneritetit dhe të miqësisë me shtetet tona mike, duke filluar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për të vazhduar në Evropë pikë pari me Gjermaninë pasaj edhe me Britaninë e Madhe, duke qenë se në Evropë fatkeqësisht nuk kemi edhe shumë miqë. E qartë, po kemi edhe 5 shtetës që nuk ka njërë, nuk nga ka njohur akoma, dhe do të ashvizuin edhe vetën e tyre për që të më të tjeshme të armërisë të Kosovës? Në kuptimin e 5 shtetës të cilat nuk nga ka njohur, do të lirësua në pikveshtrimin e funksionimit të tyre të, të, të mbranëshëm dhe në pikveshtrimin e problemet të tyre të branëshme. Zdo të haruar se Sponja ka probleme jelë të mëllatë të branëshme dhe në këtë kontekst nuk është e gazmis të një uh, shtetin tonë, në ndërkot që uh, shtetet tjera të cilat nuk nga kanjuhur, kanë njohur, kanë faskesisht ende orientim ju, ju të mirë për, për shtetin tunë, dhe këtu do të fokusohet edhe politika ju në jashtme, e cila do të relativizaj ndikimin e këtore shtetetve në vendimore në bashkimin e Europian. Po, zëti musliu, cilë është ndikimi i Beogradit, fakta ka ndikim Beogradit, sa i përket uh, uh, zhvillimit të politikave të jashtme të Kosovës? Absolutisht po, Uh, për shkak se Beograd është në, në pozitë më të favorshme se Sony. Kjo për një arsye shumë të thjeshtë për shkak se alternativa Beogradit është Moska, ndërsa alternativa e vetme e Kosovës është BE-ja. Në këtë drejtim Beograd ka mundësi të televizë edhe ka Moska në, në ndërkohë që ne kemi vetëm një rrugë dhe kjo është rruga e Bashkimit Evropian, rruga e cila për ne tashmë po shihet është shumë e gjatë. Dhe nuk u bazë gjithë gjatë djetë vjetë vësaj për këtë kësaj qështje. Unë mendoj që suksesi kryesur në kuptimin e fuqizimi dhe fuqizimi të subjektivitetit tonë ndërkombëtar janë njëjtë. Kemi marr 115 apo 16 njëjë. 16 tash po. Ë uh, të cilat për formimin e shteteve në kuptimin e të drejtës ndërkombëtare bashkëkohore janë jashtëzakonisht të rëndësishme, duke qenë se formimi i shteteve tashmë nuk është çështje e sovranitetit vestfalian, por është çështje e vetëvendosjes liberale, respektivisht garantimit të demokraci, sundimit të ligjit, respektimit të drejtet të njerit dhe të pakicave, të cilat juridikisht ne tashme i kemi, kemi përmbushur. Kështu që ne do të, të fokusohemi në këtë drejtet dhe të vazhdojmë të fuqizojmë subjektivitetin ndur, të të ndërkëmtarë, i cili përpërserisë edhe nërë nuk është edhe aqë aq, aq i, i, i fuqishëm, duke qenë se nuk jemi faktur në një mori organizator të ndërkëmtarë, dhe nuk jemi aktor në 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 një mori zhvillimesh evropiane dhe ndërkombëtare. Apo na stopon për edhe Serbia në për të pjesëmarrës në për të antarsuar në organizata ndërkombëtare. Tashmë kemi parë po që Serbia na ka pengut për të antarsuar në UNESCO, mirë po mendoj që këtë problematik duhet të shikuar në një pikë vështrim më të gjerë, duke qenë se këtu ne luajmë edhe shtetet e fuqishme të të globit dhe duhet të pasojë edhe një fakt tjetër i cili është real, e i si cili ko të bëjmë me konfiguracionin ndërkomtar, konfigurasionin uh, juridik dhe politik të rendin ndërkomtar, rend ndërkomtar i cili është uh, sa ju artash e gati 7 vite. Në këtë kontekst, mendoj që uh, fuqizimi i rusis kohëve të fundit, viteve të fundit, po ne do të thotë një efekt negativ, në ndërkot që do të insistojmë gjithsesi se në e, fuqizimin e dhe dinamizimin e rolit të shtetëve të bashkuarat të Amerikës si një alatë joni tej oqanik, dhe gjithsesi se po e përsesion e do të fukusojmë edhe të insistojmë në fuqizimin e mardhën e tona me Gjermani përshkak se Gjermania është alatëj unë mëjnatëshëm në Europë. I cekët pak më erët njohet... E zoti Mustiu, i kemi 116 tashmë. Pse është stopuar dhe shumë gadal për shkon këtë proces? A është një dështim i klasës politikët Kosovës, apo kështu janë politikat aktuale që po e ndjekin Kosovës? Unë mendoj që këtu janë dy faktorë, dritan. Faktori por është faktori objektiv, që do të thëtë se njëja është akt diskresionar dhe i pavori i sisili qëtetë, dhe faktori dytë është faktori subjektivit, që një ka të bëjë me vetëni, e si rinë dhe lidhët me funksionimin e politikës të unë të jashme, politikët që jo funksionën përmes uh, themelimit të ambasadave dhe emrimit të ambasadarojnë për shtetet të cilën në kanjur, e të cilët lënë shumë për të dëshiruar. Mendoj që uh, është bërë gabim shumë i malë në emrimin e disa prej diplomatët të tërnë për shtetet e Europës dhe të botës, duke qenë se ata përfatsojnë shtetin tërnë dhe duhet të jenë të maksimalisht në drejtim të afirmimit të vlerave tuna, të unat qytetare dhe komtare. Në ndërkut, do të dhëtë gjemi në regu se i përket ambasadorve dhe konsulove? Absolutisht ju, absolutisht ju, absolutisht ju, për shkak se nëse ishim në intervjisa të tëre, të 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 të, uh, zhvillimin e tëre, të, zhvillimin e, e aktivitetet të tëre të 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 në pështetit respektive, e shenin se të njëjtit nuk kanë lexuar më shumë se 2-3 kapituj të librit të Kissingerit e mos flasim për autor të tjerë të të drejtës ndërkombëtare si që janë Cassis, Shaw, David Deutsch të tjerë. Rol noi opinion dhe intervista zoti Mosliu kështu do të them publikisht tonë, edhe pse ne i bëjmë kërkesa në mënyrë të vazhdueshme. Për shkak të mungesës së përgatitjes, atëherë interioriteti dhe refuzimi është gjëja më mirë. Ndërkohë në që në të kundërtën nuk do të kishte asnjë arsye që të refuzojnë. A ndikon kjo një marsh të kesh të Kosovës, duke pasur parasysh ata janë përfaqësuesit tan atje? Absolutisht po. Për shkak se siç po e shihni tashmë, siç e thash edhe më herët, formimi i shteteve është çështje e njohjes, është çështje e diplomacisë, është çështje çështje e vlerave liberale, dhe në këtë kontekst ne duhet të reagojmë në në mënyrën e duhur, në energjinë e duhur dhe në dinamizmin e duhur. Mendoni do thotë që shoqëria e Kosovës është më më e lartë nëse mund ta quaj kështu kushtimisht nga klasa pa, politike? Mendoj që në qëshnjën e Kosovës ka njërë të zatë, ka njërë të cilit lezojnë, vedem se konfigurasioni politik e pa mundësën një gjithë të tjilë, në ndërku që është gjithë se se e nevojshme një reflektimi politikës të zyrtare në këtë dretim. Do të gjumë mendoni që ata janë padishëm? dishëm? Do shtë është termi ronë, po ajo që dhije tashmë... Po mirë, gjemi konkretë. Nuk është që është që rëndësisë? Po, aje që dhijet, tashmë është se uh, një pjesë diplomat uh, të diplomatëve të tunë janë familjar të politikanëve, janë dajalar të i zhe hola, në ndërkohë që janë absolutisht të pa për të na përparsuar neve. Kjo për fatin tun të tunë të keqë, uh, ndikon edhe në uh, imajin tun të tunë të keqë. Dhe vuan qytetari Kosovës? Uh, në kuptimin e vuajtës nuk isha thënë se është vuajtë, por, por gjithës e si se një, uh, një imazh jo i mirë për shtetin tonë, duke qenë se ne jemi shtet i ri dhe kemi nevojë shumë për njohje, kemi nevojë shumë për integrim në sa më shumë organizata ndërkombëtare dhe kemi nevojë as më tepër që shteti ynë të, të ndikoj në sigurinë dhe stabilitetin ton, eh, stabilitetin evropian dhe rajonal dhe ndërkombëtar. Vetëm më thuaj sipas jush do të thotë që nuk e kemi përfaqësimin e mirë në botë. Gjithmonë duke ju referuar ambasadorëve dhe konsullave që kemi gjithandej botës, mendoni që mund të ndikoj ky përfaqësim i dobët Tek liberalizimi i vizave? Uh, Apo mbetet kushti kryesor dhe markacionit? Unë me ndaj që, unë që e, liberalizimin i vizave do të mërë fond nesër. Me votimin e dhe markacionit. Uh, për ndryshe... Ja, o një uh, lajmë i mirë është kjoj për të dëgjuar shikosi të anë. Për ndryshe... mendoni që do të përfundoj këtë qështi? Unë që do nesër, me ndaj që dhe markacionit dhe të kalë me gjithë efektet e ti negative, për cilat besaj që do të flasim, mirë po ajo që për cilat ju, ju pjëtët, unë mendoj që është nevojsh me një një interakcion, duke qenë se ajo që ajo çfarë pritet prej shtetit tonë është përfaqësimi sa më dini të tunësht, din në arenën ndërkombëtare. Cila është ardhmja euroatlantike zoti Musliu? Unë mendoj që e ardhmja euroatlantike e Kosovës në në vija të trashë është e sigurt, duke qenë se jemi partner strategjik të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, shtet ku i silikon dikem të jashtëzakonshëm në NATO. Duke qenë se jemi partner gjithashtu strategjik i Britanisë së Madhe dhe i Gjermanisë, dhe shtetet tjera të cilat kanë ndikuar në krijimin tonë respektivisht në krijimin e shtetit në, në krijimin e shtetit ton. Ajo për të cilën un jam i shqetësuar është perspektiva jonë evropiane. Duke për shkak se duket që ende jemi larg në integrimin evropian, vetëm jemi vetëm sa u konfirmua me këtë dokumentin e fundit e politi, të politikë bashkim të bashkimit evropian për zgjerim. Dhe kësajoj në tashmë kemi ngjesur Po, është, është shumë rëndë si të dim që në kur të na vje rendit të futemi në bashkimin Evropian, a do të egzistoj bashkimi Evropian në realisht? O, nuk besej që jam aqë kompetenca për ta parashikuar një gjithë tilë. Po, po, që farë po, me ndonjë një, se me lërgimin e Britanisë se madhe, mirë, do të tëtë gjërat pak janë luhatur në Evropë. Absolutisht po, mirë po më presë që rolin e Britanisë së modhe Britanis të cilin e ka luhet të rëtash e disovite do të amaj Gjermania, duke qenë një superfuqi politike, gjithashtu edhe një, një fuqi ekonomike, dhe kësaj soi Gjermania dhe Franca do të jenë balancuesit dhe kushtimisht mbimbajtësit e një bashkimi të bresht Europian, bashkim i cili po se nuk është edhe as i vullnetshëm, mirë po duke pas parasysh historikën e formimit të tij, atëherë edhe është i domosdoshëm. Atëherë edhe vazhdimi mbi vjetësisë së një krize të tillë është pothuajse i sigurt. Po kur pritet ta antarsomin në Evropë? Si pas dokumentet të fundit për zgjerem, Serbis dhe Molizi ju ka hop dera për integrim në bashkimin e Europian, ndërku që për ne nuk ka asgje konkrete, kjo të pak në du të ishte një, një skuqje për politikën të të jashme edhe për shtetit të unë në përgjësi, duke qenë se... Në skuqje të, në qëfar aspekti, zotë Muslim? Mështi... Në kuptimin e pamunësi se kryrës e detyrave të brendshme, të cilat, me të cilat e për të cilat bashkimin e Europian tashmë është tashmë është është deklaruar disa herë, mirë po duk nuk duhet të pasë parasysh që një gjë e tillë është mjaft e komplikuar, duke qenë se politika e jashtme e shteteve evropiane është ekskluzivisht politik e cila si udhëhiqet nga interesat e atyre shteteve dhe e cila në kuptimin e teorive të teorisë së madhe ndërkombëtare reflekton Realizmin Realizmi nënkupton që secili shtet udhëhiqet nga interesat e saj, ndërkohë që ne kemi nevoj për sa më shumë mys dhe kemi nevoj për sa më shumë profesionistë për të argumentuar se shteti i Kosovës është një lindje normale dhe natyralë në, në kuptimin e respektimit të normave të përgjeshme të së drejtës ndërkombëtare, dhe në kuptimin e evoluimit të kritereve tradicionale për shtetësi dhe saimit të kritereve tradicionale për shtetësi në kuptimin e drejtës ndërkombëtare bashkëkohore, respektivej në kuptimin e dokumentet uzime për njëjtë të vitit 1990. Duke qenë se do të pasur parasysh që ë uh, vetëm 7 vite më parë, uh, respektivisht më shumë në vitin 1933, Konventa e Montevideo ka përcaktuar kriteret me të cilat ndërtohet një shtet. Në kodrë të krye të këtyre të kritereve, sovraniteti është uh, absolutisht i pakapërcyeshëm. Do thotë që secili entitet uh, politik dhe territorial i cili ka mbetuar të shndrohet në shtet, është dashur që të ketë sovranitetin faktik Vestfalian. Në ndërkohë që ne jemi dëshmitar të djegjes së dy pikave kufitare vetëm dy ditë pas shpallës së pavarësisë së Kosovës dhe një një vlugu të madh në në të njëjtën kohë gjë që është risi në kuptimin e drejtës ndërkombëtare bashkëqore. Rjedhimisht po kthehemi përsëri tek marrëdhëniet tona me fqinjin ton, me Serbinë, sepse aty fillojnë disa probleme. Në fakt jemi në proces të dialogimit të dyja shtetet në fund të shkurtit pritë të bëhet edhe të jetë edhe rundi i ri i bisedimeve. Gjithsesi po me po bisedohet me Serbinë në nivel presidentësh, do të mendoni se jemi afër përfundimit dhe sipas disa deklaratave të fundit, sidomos të gjermanëve, do të ketë njohje të Serbisë. Unë nuk besoj dhe nuk mendoj që do të ketë njohje të Serbisë për shtetin ton, për shkak të mentalitetit ballkanik që mbretëron ende në në për secilin shtet të të, të Ballkanit. E para, Edhe e dyta është me rëndësi shumë të përmendë fakti që ne me, Sër me Sërbin uh, jemi endi me, me një farë gjendje lufte, duke qenë se nuk kemi traktat poqe, je? dhe një gjithë t'il i komplikon gjërat. Uh, në të njëtën ku është me rëndësi të përmendë fakti që kraha Sërbis me të cilën nuk kemi raporte të mira, uh, respektivisht kemi raporte shumë të këqia, është me rëndësi të përmendë fakti që edhe më lizi nuk është që në historinë të, të në ta ka qenë një mik i unit do të përmendur fakti që uh, okupimi i Serbisë uh, mbi Kosovën në vitin 1912 është shoqëruar edhe me malin e zi, edhe me ushtrinë malin e malit të zi, e cila bashkë me ushtrinë e Serbisë ka vrarë 20 deri uh, në 25 mijë shqiptar. Ndërkohë që përpjekja e ushtrisë malazeze për përsekutimin e shqiptarëve dhe konvertimin e tyre nga feja katolike dhe muslimë në fenë ortodokse nuk ka munguar. Kështu që duhet të kemi kujdes besaj. Edhe me molin e zi. Edhe me molin e zi. E qartë. Mirë si, si pas gjitha gjaseve, po kalujem edhe tek, po qëndrojmë po edhe pak në fakt tek dialogu. A me se duhet të, të kemi ndim nga tirana zyrtare, sa i përket dialogut me Serbi? Uh, Dhe cili është roli i saj, në fakt? Shqipria është uh, shteti dy shqiptar, është, a, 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 është uh, vlau jo një madhë, uh, roli i saj absolutisht që Zut, është... Nuk është, është, është të tjamë, është shtet jam, natërishë është shtet jam. Qo, ja. Si do që ta quajmë, është shtet pa cilin ne, ne, nuk mund të imaginuim që njën të në kontekst në dërëm të orët. Mirë pa e për cilin unë mendoj që është më merën si, është inkuadrimi direkt dhe dinamik i shtetet dhe bashkuarët Amerikës në dialogu në Kosovë sërbi. Kjo është shumë merën si, për shkak se si shpëshit, kanë kaluar disa vite dhe një dialog i tillë nuk ka sjellë diçka konkrete. Mendojnë që do të ndryshoj rjedhën e në gjarjeve përshirja e shtetëve të bashkuara? Absolutisht, duke pas për asyrë fuqin e saj të madhe dhe ndikimin e saj gjithan i botës, përfshirja e shtetëve të bashkuara të Amerikës në dialogun Kosovë-Sërbi, krasë Bruxellit, do të ndikon dhe në përshpejtimin e zgjidhe se kësaj qështje, zgjidhje e cila jo do mësë dëshmëresht si jelë njërujnë e, e, e Sërbis për shtetin tonë. E qartë. Uh, më thoni, e dim që ka vite që flitet në për media për demarkacionin, ka vite që kuvendi Republikës Kosovës nëse mund të qoj e blëkot shka ku i dytri tema temave, ndërtë të ndërto është edhe demarkacioni. Gjisesim më intereson të di se si është një që qështë në demarkacionit dhe është i paprekshëm prekshëm të integritetit teritorial i Kosovës. Uh, e para punës, dhe të në me së qaru që Marveshja 26 gullit vitit 2015 nuk është marveshja për demarkacion, është marveshja për delimitacion. Kjo është, kjo është ësht, ajo që duhet së një herë për gjithmonë. Pra, është përsaktimi kufirit në letër. Demarkacionit do të thotë përsaktimi kufirit në teren përmes veprimeve konkrete fizike. Po. Pra, kjo është e para. E dyta, marveshja e re, e cilja është në shkru së fundin nga kë, uh, presidenti i uh, unë dhe presidenti i molit të zi, i referuar në një shtot të marrëveshjes së vjetër, e cila nëse më lejohet dua ta citoj. Po ti. Pra në një shtot të, të, të kështu, i marrëveshjes së 26 gushtit vitit gushtit vitit 2015. Komisioni shtetëror për kufirin shtetëror të palëve do të formojë një trup të përbashkët pune në jurisdiksionet të cilit do të jetë që në bost të dokumenteve të përsaktuara në njënin 2, e njënin 2 të thëtë që dokumenteve përsaktuara janë dokumentet kadastrale, të kësoj marveshe, të kryjë në teren shenjëzimin e kufirit të përsaktuar me këtë marveshe dhe të përgadis dokumentacionin për kufirin e përbashë shtetëror në të cilin do të bëtë përshkrimi i mënyrës së shënimit të saj dhe përsaktimi i pozicionit. Trupi përbashkët i punës, pra komisioni përbashkët i punës, që shënimit të kufirit shtetëror në teren do të përmbohë të dhenave të cilat janë në planet kadastrale. Qa do të të tjerë? Pra, ne kemi arritur një marveshe të re, për rishikimin e marveshës së vjetër, e cila në fakt ka posë për bozë kriterin kadastral. Në këtë kuptim, edhe e marveshëre nuk parashet një shka tjetër. Pra, me qenë se nuk ka një bozë juridike në marveshën rejë për mes të cilës dhe si pas të cilët do të funksionon të komisioni i përbashkët i ri, atëheri bje që ne kemi bënë një marveshët të re për të mos korizhuar një marveshët të vjetër. Kemi të pra, qartë për qytetarin, Nesër ju tha që do të votohet, si po pas parashikimeve të uja, qëfar do të votohet Nesër? Unë besoj që Nesër do të votohet ma, marvesha për shënimin e vijës kufitare në dërmjetë Kosovës e Malizit, marvesha 26 gushtit, gushtit të vitit 2015. Kështë atë të që e ka... Ajo që atë, atë marveshët të qërën e ka nëshkruar uh, tashmë presidenti po, aktuar dhe, dhe ishë ministri punëve të jashmë, Zotit Skender Hyseni. Pra, kjo marveshje do të votu dhe ratifikohet nesër. E keni fjallin për Ashim Thoqin? E kam fjallin për Ashim Thoqin se ish krye uh, kry minister dhe për Skander Hysenin. Marveshja e vitit 2015 është nënshkruar nga Ashim Thoqin dhe Skander Hysenin. E qartë, e qartë, e qartë. E para, e dyta, uh, një marveshje e rejnë e nënshkruar javën e kaluar me të vërtet e zgjithë në ngërshqen politik, e para, dhe e dyta e hapë rrugun për liberalizim të vizat. Por kjo, kjo nuk do të thotë se do të zgjithë qështja e demarkimit të kufirit në kuptimin përfëndimtarë të fjales. Procesi vazhdan. Procesi vazhdan. Mirë po, duke pas për asysh që, që parashin kriterët e njejta për përzgjith e këti probleme, dhe duke pas për asysh që gjithë ndryshim dhe të bëhet me pëlqimin e të dy palve, atëherë një jam shumë skeptik se një gjithë ti të harri. Dhe dëshërej të shtoj që ka qenë tepër rëndësishme që bazë juridike përzgjith në këti probleme të jetë përdorimi i parimit ut i parem i cili në nënkupton uh, atë që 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 angleze frozen picture, që të thotë uh, fotografia e ngrirë. Që ka do të thotë kjo? Uh, shtetet të cilat formuën uh, në kuptimin e rritë të fjallës, pra shtetet e rritë të cilat formuën e, ku, e kufetet të cilve nuk janë të përsaktuar, atëherë uh, vje në shpreje parimi ut i posidetis, cili të thotë shëndremi kufetve administrative, respektivisht kolonialë, në kufi shtetëror të njohur dhe të mbrojtur nga drejta ndërkombëtare. Vetëm dy raste kemi përjashtim nga ky parim. Rasti i Rondës dhe Urundit dhe rasti i Kamerunit Britanik. Përndryshe, që nga shekulli 19 në Amerikën Latine, në Amerikën Qendrore, në Azi, në Afrikë dhe në shum... dhe në shumë krejt shtetet e dola nga dekolonizimi dhe nga shpërbërja e ish federatave komuniste, Bashkimi Sovjetik, Çekoslovakia dhe ky parim është përdorur pa përjashtim. Prandaj duhet të përdorur edhe në këtë rast, duke qenë se është mjafti favorshëm për ne, dhe është një parim i njohur në të drejtën e ndërkombëtarit, parim i cili i cili njihet pothuaj se tash e, e dy shekuj. E qartë. Ëh, uh, po i kthejmë edhe një herë marrëdhënieve me me Serbin, ju lutem zoti Musliu, më thoni a mendoni se do ta votojnë ata nesër demarkacionin? Unë besoj se serbe. Unë besoj se do ta votojnë për shkak se A do të kërkojnë diçka në shkëmbim? Për shkak se uh, tashmë uh, komuniteti sërmë Kosovë është mësuar me zemërgjërsi në institucionive tona. Me sigurit se do të kërkojmë në shkat, ne nuk e dhimë se qka do të kërkojmë, mirë po sinjalit janë që edhe lista sërbe do të avotoj demokracionin. A është i rëzikë shumë me i komunave me shumit sërbe? Jo. Më më që nuk është i rëzikëshën, më i rëzikëshën ka qenë decentralizimi i cili është bërë nga Lutfi Aziri, ta shenjë dhe godë, se so asociacionin që është jasë asionit shumë e lejtë e zhëllëshme, ta më gjykota kushtetu se ka dhanë mendimin e saj rrath pasatësive eventuale për dekretimin e një asociacionit të tjilë. Në onën tjetër, absolutisht nuk rezikon e rezikon asë integritetin teritorial, e asë funksionimin e mbrashën Kosovës, e asë nuk parashtjen në nivel të dytë. A rritë në dikimin qështja... e sërbis? Absolutisht ju. Për shkak se merren e, e shiqoni marrëveshjen mbi formimin e asociacionit. E kemi shikuar sigurisht. Nuk si kanë nuk nuk kanë ingerenca të nivelit të dytë në ndërkohë që në në aspektin teorik vetëvendosja e marrëshme para shë për minoritete edhe gjëra më të mëdha. A mund të krijohet në Republikë Serbska me asociacion? Unë mendoj që ju, duke qenë se e para e punës po Serb-Kosov të nuk janë kohezive në kuptimin territorial, që është kushti i parë për formimin e një entiteti të veçantë në kuadër të një shteti. Dhe arsýja dytë është rregullimi juridik i shtetit tonë, i cili është mjaft serioz, dhe një gjë e tillë nuk mbesoj që do të ndodhë, edhe duke pasur para Swissfonds se tashmë institucionet tona kanë deportuar edhe në pjesën veriore të, të Kosovës naturisht ju në formatin e knatëshëm dhe në cilësin e dur. Mi mirë, ka levizje në krasim e vitet atë. Ka levizje pozitiv. Kalluar, pra për përseris, shumë me rezikshëm ka qenë decentralizimi i para një dekadi, se so asociacioni cili do të përmuhet në vitet, në vitet në, vitet, në, në vazhdem. Do të mësliu falemderi që ishë sante pjesë e motokët, një shtë Shikus të ndërruar, folem për shumë që duke pasur në vëmendje të plot mardhenje në të Republikës yeah. e Kosovës gjatë 10 vjeqarit të pavarësisë e saj, me zotin Arton Musliu, njësi mardhenje në ndërkomtare, në va shumë lajme sa i përket që së bisedës së sotme, gjithësit do të keni mundësi të shikoni se kemi një ekip të, të tërë që poston lajme nga bisedat dhe në që ndodhin në tribuna qenër e jo vetëm, Vaçdojmë tutje programin me pak reklama, me mesajët e migjive të anafaris, këthejemi pas pak me mendimin e qytetarve për një temi interesante, për mësimë donësit e viteve dhe në nëndjeta. Njekim bashkë.